Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Zbulohet receta fantastike, mijëravjeçare që djeg dhjamin, përmirëson tretjen dhe largon çdo dhimbje. Shumë njerëz e dinë se dhjami grumbullohet më lehtë në pjesë të caktuara të trupit të tyre. Por për fat të keq nuk kanë kohë të mjaftueshme për të kujdesur për veten e tyre. Nëse jeni një nga këta njerëz, duhet të jeni të vëmendshëm që ju mund të rritni shpejtësinë në të cilën trupi juaj djeg yndyrën e grumbulluar fal kësaj bime madhështore të cilën të gjithë e njihni. Xhenxhefili. Xhenxhefili nuk është vetëm një erëz mjaft e çmuar në fushën e kuzhinës, por është gjithashtu nga bimët që përdoret në një ilaç mijëravjeçar që përmban plot minerale të domosdoshme për funksionimin e duhur të trupit, si për shembull magnez, kalcium, mangan dhe fosfor. Metoda e përgatitjes së ujit me xhenxhefil. Përbërësi që do t'ju duhen janë një copë xhenxhefil të prerë në feta të holla, një litër e gjysmë më ujë. Nëse keni dëshirë që të ketë më shumë shije, shtoni dhe pak lëng limoni. Hapa që duhet të ndiqni. Së pari, vloni pak ujë para se të hidhni feta xhenxhefilit të freskët. Pastaj e lëm të arrijë temperaturën për rreth 50 minuta. Pasti ta largoni, tundeni lëngun dhe shtoni limon nëse dëshironi të përmirësoni shijen. Kjo pije që djeg yndyrna duhet të pihet para mëngjesit dhe në mbrëmje para darkës. Çfarë fiton trupi juaj nëse përdorni ujë xhenxhefili? Përdorimi i ujit të xhenxhefilit për humbje të peshës është efikas sepse rrit temperaturën e trupit në mënyrë që të detyroj trupin të tërheq rezervat e ti yndyrore. Duke e ditur që efekti është i përqëndruar veçanërisht në përgjithsisht në zonat problematike si barku, kofshët dhe ijet. Konsumimi i xhenxhefilit përmirëson funksionimin e stomakut dhe stimulon pankreasin për të prodhuar më shumë enzima. Kjo do të thotë se me një ritëm të tillë, tretja përmirësohet dhe trupi do të përfitojë shumë më mirë nga çdo vakt duke përdorur në mënyrë efektive çdo lëndë ushqyese. Xhenxhefili si një përbërës i recetave dhe çajrave mund të mbrojë organizmin nga dhjami i tepërt, si edhe ndaj sëmundjeve kronike. Si pas të dhënave, konsumimi i xhenxhefilit është një metodë zgjuar dhe e thjeshtë parandaluese e shumë problemeve. Një nga shqetësimet që nuk po i kushtohet shumë vëmendje është pikërisht tretja. Mjek dhe studiues të ndryshëm kanë vërtetuar se tretja është një nga shkaktarët kryesor të sëmundjeve të zemrës apo përkesimit të simptomave të diabetit të tipit 2. Këtu do t'ju paraqesim artikuj me efekt mirëbërës të xhenxhefilit, si edhe kura të ndryshme të cilat ndihmojnë aparatin tretës në mirë funksionimet e tij. Si ndikon xhenxhefili në organizëm? Arsyeja pse xhenxhefili është ushqimi ideal për eliminimin e dhjamit në organizëm vjen si pasojë e fotoenzimave dhe antioksidantëve të shumtë që ai vetë përmban. Këto dy substanca luajnë rolin kryesor në djegjen e dhjamit, tretjen e karbohidrateve dhe sekretimin e insulinës përveç të tjerave. Gjithashtu xhenxhefili ka aftësinë parandaluese për inflamacion, ulin e kolesterolit dhe tensionit të gjakut, si edhe formimin e kalcifikimeve në kapilar dhe arterje. Cila është mënyra më e mirë për ta konsumuar?
nuk është fare rëndësishme, mund ta pini si çaj, ta konsumoni si erëz apo edhe të përfshirë në përgatimet tuaja. Efekti do jetë i njëjti. Në momentin që xhenxhefili bie në kontakt me enzimat tretëse të stomakut, fillon të përshpejtoj tretjen me 30%. Pasti substancat e ti përthithen nga organizmi, fotoenzimat nxisin djegjen e dhjamit dhe heqin ndjenjën e uris, duke qënë se masa e dhjamit dhe yndyrnave në trup bie, ka një ndryshim të dukshëm në nivelet e kolesterolit. Xhenxhefili dhe shëndeti i organeve jetësore. Të dhëna nga studimet të ndryshme tregojnë dhe funksionin e xhenxhefilit për ekuilibrimin e tensionit të gjakut, aftësitë e tij antioksiduese dhe antiinflamatore, bëjnë të mundur shkrirjen e yndyrnave që grumbullohen në kapilar dhe arterie. Kjo rezulton në një qarkullim gjaku më të mirë dhe si pasojë zemra është e mbrojtur. Një tjetër pasojë pozitive që ka xhenxhefili në organizëm është pikërisht shkrirja e dhjamit që krijohet rreth organeve. Diçka e tillë lehtëson dukshëm funksionin dhe përmirëson shëndetin e tyre. Gjithashtu, xhenxhefili lehtëson edhe dhimbjet muskulare, duke qënë se përmirëson qarkullimin e gjakut, muskujt furnizohen mirë me oksigjen. Por jo vetëm, kjo erëz lufton inflamacionin e tyre dhe rrit rigjenerimin e qelizave muskulare. Xhenxhefili është një nga erëzat më të shëndetshme falë ushqyerësve dhe përbërësve bioaktiv që përmban. Përbërësit e xhenxhefilit zbusin irritimin në sistemin tretës. Ato stimulojnë prodhimin e përshtymës dhe lëngjeve biliare dhe gjithashtu lehtësojnë lëvizjen e ushqimeve në për sistemin tretës. Konsumi xhenxhefilit përpara vakteve përshpejton përpunimin e ushqimit në stomak dhe përmirëson tretjen me plot 50%. Të përzierat, nëse përjetoni të përziera, atëherë konsumoni 1-2 gram xhenxhefil në ditë. Dhimbjet. Një studim zbuloi se konsumi ditor i xhenxhefilit zbut dhimbjet muskulare me 25%. Sëmundjet e zemrës. Studimet kanë treguar për diabetikët që konsumojnë 2 gram xhenxhefil pluhur çdo ditë, shijojnë uljen e nivelit të sheqerit në gjak me 10%. Niveli i lartë i sheqerit në gjak është një faktor madhor rreziku për sëmundjet e zemrës. Ulja e kolesterolit. Ekspertët thonë se konsumi ditor i të paktën 3 gramëve të xhenxhefilit në formën tuaj të preferuar mund të ulë ndjeshëm nivelin e kolesterolit në gjak. Inflamacioni. Inflamacioni është përgjegjës për një sërë sëmundjesh që i kanosën organizmit. Më e përhapura është osteoartriti që prek kyçet. Ekspertët shprehen se konsumi ditor i ekstraktit të xhenxhefilit zbut të dhimbje dhe nevojën për të marrë medikamente. Shëndeti mendor. Plakja është një proces i cili mund të përshpejtohet në përmjet një sërë faktorësh si që është inflamacioni kronik ose stresi oksidues. Të dhëna tregojnë se antioksidantët tek xhenxhefili pengojnë reagimet inflamatore të trurit. Konsumi ditor i xhenxhefilit përmirëson kujtesën dhe shëndetin e përgjithshëm mendor. Përdoreni xhenxhefilin në gatim ose çaj për 30 ditë për të parë ndryshimin. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon ton.
Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit!